Gjendet në malet e venditon dhe vlera e sa i kalon 1.000 dolar për kilogram. A i dini si quet kjo bim. Tartufi është një bim e rral që i njën patates ose kërpullave dhe ka një shie djathi ose qep të vjetër. Kjo bimë gjendet edhe në malet tona, sidomos në zonën verjore dhe atë ju përëndimore. Tartufi gjendet edhe në tokat me simbolizim të rënjve barishtore ose pëmve që dalohen nga roma e tyre. Eksistoj në mbi 17 doje të tartufit. Tartufi i zi 1 kg kushton dhe në 1.000 euro. Ka qenë të trajnuar që përdore në përgjetjen e kësaj kërpullet të rralë dhe është të vështirë të gjerë sepse rritet në mënyre ekskluzive në malet dhe terenet e egra dhe nuk mund të kultivojë në mënyre artificiale. Përveç kësaj nëse e gjeni do tjeni me fatë për shkak të vlerave që ju ofronë.